Ky është momenti i finalizimit të operacionit Pinet në Ndroq, ku uniformat blu kanë arrestuar në flagrancë tre persona për kultivimin e kanabisit përmes lampave elektrike. Mes të prangosurve brenda një shtëpie të përshtatur në laborator, janë edhe dy punonjësit e operatorit të shpërndarjes, të cilët kishin bërë lidhjet elektrike të palishme, si dhe një trafikant. Ndërkohë është arrestuar dhe njëri nga trafikantët. Policia ka proceduar penalisht kryeplakun e fshatit Elez Kaplani, punonjësin e komisariatit numër 6, Adrian Malliku, si dhe janë shpallur në kërkim qira marsja e banesës Rutina Gjambazi. Ajo e kishte marrë me e qera shtëpinë në Ndroq bashkë me të arrestuarin flagrancë Eriban Daja. Nga pamjet e operacionit shihet se në shtëpinë në Ndroq ishin kultivuar shumë bimë narkotike, bëhet fjalë për 247 rënjë kanabis sativa. Gjithashtu janë sekuestruar 45 ushqyes elektrik, 26 lampa, 11 freskuese, si dhe një shumë prej 120.000 lekësh. Por grupi i trafikantëve merrej edhe me baste sportive të jashtëligjshme. Gjatë kontrollit të uniformave blu, janë gjetur programe të posaçme kompjuterike për vendosjen e basteve. Edhe në Fier, policia ka arrestuar tre persona të shpallur në kërkim për kultivim të kanabisit.